Krijohet për herë të parë një lazer rrufepritës. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Shkencëtarët evropian kanë njoftuar se kanë testuar për herë të parë një rrufepritës alternativ, një lazer të fuqishëm që drejtuar drejt qiellit mund të parandalojë rrufen. Arritja mund të çojë në metoda më të mira të mbrojtjes nga rrufet për infrastrukturën kritike si termocentralet, aeroportet, platformat e lëshimit të raketave, etj. Si që raportojnë në botimin e tyre të lidhur në revistën e Nature Photonics, studiuesit të udhëhequr nga Aurelien Ardhi Ecole Polytechnique de Paris, kryu eksperimente në një mal në Zvicër. Pran një kule telekomunikacioni që goditet nga rrufeja rreth 100 herë në vit, ata instaluan një lazer me madhësinë e një makine të madhe, i cili dërgon deri në 1000 pulse në sekondë në qiell. Gjatë 6 orësh funksionimi, në mes të një stuje rrufeje, lazeri devijoi 4 rrufe. Kështu ata konfirmuan se lazeri mund të shmangë rrufen dhe të mbrojë një infrastrukturë të synuar.